Me pak fjalë, veprimtarit e Edi Ramës tentojnë që të krijojnë karantinë për opozitën. Në një kohë që i ka lejuar vetes nëpërmjet edhe vlerësimeve të komitetit që parlamenti mund mblidhet, qeveria mund mblidhet, pushteti lokal mund bëjë aktivitete mbi 10 veta dhe kufizon opozitën shqiptare për të kryer veprimtari politike. Kjo është një situatë tërësisht e papranueshme, antikushtetuese dhe antiligjore. Nuk mund të ketë dy standarde për partitë politike, ashtu siç nuk mund të ketë dy standarde për sa i përket qytetarëve shqiptar. Sepse nuk mund trajtojnë ndryshe kryeministin në kohë pandemie, trajtojnë ndryshe qytetari dhe trajtojnë ndryshe kryetari bashkisë apo trajtojnë ndryshe parlamentari. Të gjithë jemi njerëz për ballë të njëjtit rrezik dhe duhet të respektojmë të njëjtat rregulla. Por duket qartë që ne nuk kemi as ligje më, as kushtetut, as qeveri, por kemi një regjim të korruptuar i cili përpiqet të imponojë në mënyrë qëllimshme politike rregulla të cilat frenojnë bardhënje drejt qytetarit me shtetin, me ligjin, edhe me partitë politike, sidomos në një kohë fushate si kjo. Pra me pak fjalë jemi për të respektuar çdo lloj rregulli, por rregulla të cilat imponojnë në mënyrë të barabartë për gjitha partitë politike dhe për gjitha autoritetet. E dyta, ne jemi në një fushatë elektorale dhe duhet të përcaktuar qartësisht rregullat. Nëse flasim për respektimin e distancimit social, 10 veta në një sallë të vogël nuk është e barabartë me 10 veta në një sallë të madhe. Dhe duhet shpjeguar se si dhe qysh ne duhet ta mbrojmë. Kjo është detyra e Komisionit Teknik. Për më tepër duhet lënë më një anë hipokrizinë që drejtues të Komisionit Teknik bëjnë aktivitete politike në favor të Partisë Socialiste, siç është rasti i zëvendës ministres, mbi 10 veta dhe nga ana tjetër kërkojnë dhe gjobisin dhe kufizojnë partitë politike të opozitës. Kjo është një situatë e papranueshme. Unë dua të vlerësoj punën e bërë nga përfaqësuesit juridik të Partisë Republikane në padinë që kanë paraqitur gjykatën kushtetuese dhe vlerësimet që kanë bërë, duke u referuar edhe rasteve të cilat janë shqyrtuar, siç është rasti në gjykatën e lartë amerikane pikërisht për çështje të tilla, ku ka triumfuar liria dhe drejta e qytetarëve dhe jo dhuna ushtruar nga ana e shtetit.